Krerët e koalicionit vlen, kryetari komunës së Çajirit Izet Megjiti, zëvendës kryeministri për qeverisje të mirë Arben Fetaj, kryetari alternativës Bekim Sali, si dhe ministri i ekonomisë Besar Durmishi, kanë mirëpritur ministren për Europë dhe punë të jashtme të Republikës së Shqipërisë, Elisa Spiropali. Në kuadër të kësaj vizite, delegacioni zhvilloi një ceremoni solemne në sheshin Skënderbeu, ku nderua figura kombëtare e Gjergj Kastrios Skënderbeut përmes vendosjes së një kurore lulesh. Takimi u shoqërua gjithashtu me aktivitete kulturore duke theksuar rëndësinë e ruajtjes dhe promovimit të vlerave kombëtare, historike dhe kulturore, si dhe forcimin e bashkëpunimit ndërinstitucional dhe mbar kombëtar. Bashkë me zonjën Elisa Spiropali ndaluam në sheshin që mban emrin e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Pranë bustit të tij vendosëm lule duke shprehur respektin ton ndaj historisë son të përbashkët dhe ndaj figurës që mishron identitetin, qëndresën dhe unitetin shqiptar. Ishte moment që na kujton se vlerat mbi të cilat është ndërtuar rruga jon kombëtare duhet të mbeten udhërfyese dhe sot, në kohë sfidash dhe përgjegjësish të reja. Me këtë frym vazhdojmë të ndërtojmë ura bashkëpunimi dhe të forcojmë lidhjet që na bashkojnë si shtete dhe si politik, ka shkruar Megjiti në Facebook. Ndërkaq që gjatë ditës Spiropali u takua edhe me presidenten Gordana Siljanovska-Davkova dhe kryeparlamentarin Afrim Gashi. Në këto takime u tha se thellimi i marrëdhënieve bilaterale në çdo fushë dhe rritja e shkëmbimeve ekonomike janë prioritet. Integrimi në Bashkimin Evropian është më shumë se një qëllim kombëtar, është një aspirate përbashkët rajonale.